Modelja e njohur shqiptare, Emina Çunmulaj, ka qenë antare e jurisë në kompeticionin e bukurisë në Amerikë, Miss USA 2023, që u mbajt në Grand Sierra Resort në Reno, Nevada. 51 mise nga çdo shtet i SBA-s morën pjesë në këtë konkurs, që konkuruan në raunde të ndryshme, duke përfshirë rroba banje, fustanë mbrëmje dhe intervista. Vajza që fitoi kurorën këtë vit ishte Noelia nga Utah, e cila mori kurorën nga Miss USA Morgan Romano nga Carolina e Veriut. Por e gjithë vëmendja ka qenë tek modelja shqiptare, e cila ka mahnitur të gjithë në paraqitjen e saj, duke u bërë shqiptarja e parë në kryet e një kompeticioni të tillë. Në një postim në Instagram para se të niste konkursi, modelja u shpreh emocionuar dhe se do të kishte shumë të vështirë për të vendosur se cila do të ishte fituesja e kurorës, për shkak se të gjitha konkurentet ishin të bukura. Ndërsa në një tjetër video, Emina, që është bërë më një herë virale në rrjetet sociale, ka emocionuar me rrëfimin e saj, duke thënë: "Dua të them diçka. Jam një vajzë nga një qytet i vogël. Jam një vajzë shqiptare, në një fermë të vogël, që mbinte lopë deri në moshën 15 vjeçare. Dhe tani jam pjesëtare e jurisë së Miss SBA. Prandaj e dini çfarë? Ëndërroni vajzat të vogla, sepse ëndrat do t'ju plotësohen edhe juve. E them këtë për veten time, por edhe për çdo vajzë tjetër shqiptare." Ndërkohë, e gjithë vëmendja ka qenë tek modelja shqiptare, e cila ka mahnitur të gjithë me paraqitjen e saj. Emina ishte ka emrave shumë të njohur, si qanë si përmarsi i bukurisë dhe themeluesi i One Size Beauty, Patrick Starr, stilista Nicole Miller dhe aktoria Vivica Fox.